Bashkia Roskovec, në bashkëpunim me aktorët lokal dhe përfaqësues të shoqërisë civile, zhvilloi një aktivitet të veçantë në kuadër të promovimit të barazisë gjinore, duke mbledhur në një tryezë të përbashkët institucione, organizata dhe qytetarë. Në fjalën e saj përshëndet sekretarja e bashkisë Majlinda Bufi, theksoi se barazia gjinore mbetet një shtyllë kyçe për ndërtimin e një shoqërie të drejtë dhe të qëndrueshme. Ajo ndal tek vlera e nismave që nxisin përfshirjen, emancipimin dhe qytetërimin e shoqërisë, duke e konsideruar bashkëpunimin mes institucioneve dhe komunitetit si një faktor vendimtar për arritjen e objektivave. Aktiviteti u karakterizua nga diskutime të hapura dhe shkëmbim përvojash, ku përfaqësues të administratës vendore, komunitetit dhe organizatave të shoqërisë civile solën në vëmendje sfidat aktuale për dhe praktikat më të mira për fuqizimin e rolit të grave në jetën publike dhe sociale. Që lidhet me mënyrën se si e kupton çështjet gjinore, çështjet gender, si duhet sillemi, si duhet qasemi në kësaj çështje, dhe të mos e kuptojmë këtë çështje si një problematikë që lidhet vetëm me gradën e vajzave. Ka dyshim që nuk lidhet vetëm me gradën e vajzave. Nuk mund të ketë barazi gjinore nëse nuk kanë të njëjtin qasje dhe të njëjtin mentalitet si burrat dhe gratë, si vajzat dhe djemtë. Duhet të kemi të njëjtin qasje për zgjidhje të mirë nga të dyja përkatësitë gjinore në mënyrë që të marrin feedback më të mirë. Dhe kjo fillon së pari me ne, që jemi këtu, pjesë e institucioneve, në këtë rast pjesë e stafit të bashkisë, për të kaluar pastaj më tej jashtë institucioneve, për të kaluar në shoqëri, në komunitete, shoqëri civile, të cilat në disa raste ato organizata që kanë fokus punën me gratë dhe vajzat janë edhe më shumë të lidhura me këtë çështje, por sigurisht që ne kemi pjesë e tyre. Dhe mua vjen mirë që Ana, që është në drejtorinë e planeve dhe promovimit, si një specialist që e ka funksionale këtë detyrë, ka marrë përsipër dhe ka marrë iniciativën që së bashku me Dilën, edhe me të tjera, me gjithë pjesën tjetër, të organizojë këtë trajnim që lidhet drejt për së drejti me çështjet gjinore. Unë uroj shumë që gjithë kjo gjëja të jetë sa më shumë interesante për ju dhe në fund fare të keni një feedback i cili t'ju kënaqë juve. Jo vetëm si detyrë funksionale në Bashkinë Roskovec, por edhe si një rekomandim i lënë nga Plani i Barazisë Gjinore 2025-2030. Përpara se të filloj me materialet që unë kam përgatitur, unë doja nga secili prej jush që ta thonit me një fjalë ose si e mendoni ju se çfarë është barazia gjinore dhe ta ngjisim tek tema e barazisë gjinore. Takimi u mbyll me mesazhin se barazia gjinore nuk është vetëm një objektiv, por një angazhim i përbashkët që kërkon veprim të vazhdueshëm dhe bashkëpunim të gjerë në çdo nivel të shoqërisë.